Njani e peshkimi është fundosur në urat të detimesde në kalamat të Greqisë të Mërkurë, si pas njohtimi me paraprake, mësohet se ka 17 të vdekur, ndërsa janë shpëtuar 104 persona. Si pas rrëve bregdetare greke, bëhet fjalë për një peshkares të nisur nga Libia, e cila në vazhdim u mbyt në urat ndërkomtare, që ndajnë Greqin me Italinë, 27 milje në jug të gadishtu të Peloponezit. Autoritetet parlamentojnë se numri të vdekurve mund të rritet pasi ekziston frika se ka ende persona në ujë. Raportohet se në anijen e peshkimit ndodheshin emigrant nga Afganistani, Pakistani, Siria dhe Palestina. Burime për mediat greke bën me dije se emigrantët që ndodheshin në anijen e peshkimit nuk dinin të notonin, ndërsa asnjë nga të shpëtuarit nuk ishin të pajisur me një lek shpëtimi. Anija e peshkimit ishte nisur nga Tobruk, Libi me destinacion Italinë dhe nuk dihen ende rrethana që çuan në mbytyn e anijes.